Mi mbrëma të ndëruar shikues e ju adhurues të basketbollit, jemi me pamje direkte nga Pallati i Rinisë dhe Sporteve në Prishtinë, ku do të jemi me një tjetër ndeshje mjaft interesante të gjirës së 15, Golden Eagle Ylli si Gaq Prishtina, ndeshje që ishte parapam të zhvillohet normalisht me Yllin vendas në 13 qershorin në Tiranë, pasën startuese të Golden Eagle Yllit, pra Scott Bamford, Gzim Morina, Antoine Scott, Brandon Hoffman dhe Trevon Allen startojnë tek ekipi sot vendas, ndërsa në anën tjetër tek si Gaq Prishtina startojnë Burns, Morina Dukes, Hajosaj dhe Kelby Kramer. Kramer dhe Hoffman për topin e parë, i cili shkan në duart e Dion Hajosajt, DeAndre Burns. Allen në anën tjetër e gjem plotësisht të lirë kapitenin Gzim Morina, i cili realizon pikët e para. Tek Kramer, i cili realizon. Si Gaq Prishtinës, por jo edhe shumë gjatë, pasi që i vëmendshëm në mbrojtje. Do të ndalet vetë në gjysmë distancë, nuk gabon nga Bamford. Për 3 pikë realizon. Allen, i cili lirohet mjaft mirë nga i blok. Tashmë ka edhe hudhje dhe një mjeti piroteknik. Do të ndalet loja nga gjyqtarët, kërkohet që skuadrat të largohen drejt dhomave të zhveshjes, që ka marrë kontrollin e ndeshjes 34-28. Arrin të marrin këto Prishtinasit me Clarence Bukur në anën tjetër që shkon deri në fund. Bukur ajtopi shoshit për Gzim Morinën që realizon në sekundat e fundit. Burns tek Bailey, i cili me ngulitje përfundon aksionin për 28-16. Bamford. Bukur tek Les Shoshi, i cili realizon. I cili nuk arrit të realizon teksa Elijah Clarence me një super aksion arrin të realizon. Bukur në anën tjetër tek Shoshi Ajtopi, i cili për 3 në sekundat e fundit të aksionit. Sja më thellë e Golden Eagle Yllit. Bukur ajtop edhe një herë tek Adrio Bailey. Bukur në anën tjetër, bashkëq për Liz Shoshin e vetmuar. Bukur Allen e shfrytëzon shpejtësinë e tij për ballë Valmir Kakrukit. Burns. Nga gjysmë distanca realizon Burns. Edhe njerë nga gjysmë distanca, edhe njëherë i saktë është DeAndre Burns. Vazhdon Prishtina të kthehet gradualisht në lujë, teksa Liz Shoshi shpejt në kundër sulmarin të qëllon e skuadrës së Golden Eagle Yllit. E tashmë Elijah Clarence në qerekun e parë dhe loj plotësisht ndryshe në të dytin. Nuk ka treshe. Clarence në kundërsoj me super ngulitje. Njeriu i momentit e merr përgjegjësinë tek si Gaq Prishtina dhe rikthen avantazhin definitivisht. Elijah Clarence shkëlqen në qerekun e dytë, 13 pikë të tij, ndërsa një perle dhuron në këtë aksion me ngulitje. Dion Hajosaj gjuan për 3 pikë realizon. Shpërthyese në qerekun e dytë fal lojës fenomenale të Elijah Clarence. Gzim Morina i ka 2 treshe pas pjesës së parë. Vjen edhe treshja. Morina tek Hoffman. Bamford. Dhe në fund për të realizuar. Burns. Hajosaj do të tenton edhe njerë për 3 pikë. Dion Hajosaj edhe njerë i sakt.
Bamford. Fenomenal. Scott Bamford. Kontrollon gjithë shka në fush. Gjuan për 3, realizon të eksa në anën tjetër. DeAndre Burns. Tentimi për trishën nga Scott, jo dhe pikët të eksa blokad. Fenomenale. E Bejlit. 8 sekunda dhe tjenë. Zgjidh Gjuan vet nga një largësi e madhe. DeAndre Burns. Bukur të ka Gjosaj. Ka Lil Dukes për 3 aksioni bukur definitivisht i Sigal Prishtinës. Burns. Gjosaj do të tenton për sëri për 3 pik. Realizon Dion Gjosaj fantastik. Antoine Scott. Tenton për trishe, realizon Antoine Scott. Gjithçka tek Allen. Edhe një tjetër trishe, Trevor Allen. Bamford. Cili zgjishka. Gjende bërtimin, jo dhe pikët, topi kthehet në duart e Elijah Clarence, i cili realizon për 3 pik. Scott me njeri dy vishuar. Shkon topi tek Liz Shushi, edhe jo për të. DeAndre Burns do tenton për 3 pik, realizon edhe një herë. 7 asistime, 6 kërcime, fenomenal, por edhe një herë që po mundohet maksimalisht sonte Scott Bamford. DeAndre Burns tek Elijah Clarence, që do tentojnë edhe njerë për 3 pik, realizon edhe njerë. 30-17 në të mirë të Sigal Prishtinës. Shojmë aksionin e bukur tashmë, alley-oop tjetër. Liz Shushi e qëllon pikën e 20. Kur ke në ekip playmaker të mirën, të dëshojmë vetëm rezultatin final të kësaj përballje, nuk po ndalen së realizuar i gjithsesi. Therandasit 6-6 kishin përfunduar 30 minutat e ndeshjes. Këtë rezultat do të përfundon kjo përballje. 94-82 Golden Eagle Ylli arrin të marrë fitoren në krye qytet. Për pak çaste të nderuar shikues, do t'jemi edhe me intervistat e kësaj përballje.